Duke i parë në sy qytetarët dhe duke dëgjuar problematiket me të cilët ato përballen, kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë Shkodër Gjemal Bushati mori mbështetjen e tyre në rajonin numër 5, nga kryqëzimi i Zhdegës së Brendshme dhe deri tek Ish Artistikja. Gjatë takimit me qytetarë dhe biznese, ai garantoi se pas 6 marsit bashkia drejtuar prej tij do të ofrojë më shumë shërbime, një frym tjetër bashkëpunimi me biznesin dhe duke e nxjerrë Shkodrën nga kjo situatë vështirë ekonomike. Kemi shtetin duj për datë 6 mars. Do më morë politik, do më morë shkodan të mi, edhe me qytetar të mi, edhe me punën e qytetit të mi. Kam shumë respekt për të rejtit, isha la kemë me ba mirë. Me kërku më shtetin për 6 marsin. 6 janë i qësa i shpi i herë të uja. Sot për sot keq? Nese ma mirë du të më ba. Kërkojmë shtetin duj për 6 marsin. Ale më nësë. Pitore. Kërkojmë shtetin duj. Dhe shkodranëve për 6 marsin që gjithë bashkë bëjmë për familjet e juja për Shkodrën të ne meritohë kur i dalë Shkodrën. Menim Zotit dhe të një bojmë shatë mujë. Shalë o Zot për në bashkë fitashe. Po atjetët në mështetin duj. Programin tem i kam kushtuar në zibërsis të kullimi, të vaditja, të krijimi treqeve, se atët subvencionit e naftëm në është punë e qeverisë, së është punë e unë. Këta du t'i bojmë me vullnet dhe me përkushtim shumë mirë. Në gjithon për te, këna votu. Jemë përfasun si një partijë politike, por një fjallin që mas 6 marsit duhet jemi vetëm për qeverisë të Shkodrës. Kam arë Milan Dorin edhe me kërku bashkëpunimin t'uj edhe mështetjen t'uj për 6 marsit. Ai që shala fitojmë. Kam dalë këtë me t'agu për shnese. Për shnese. Egzoshim të bashkë, jonë. Kërkojmë shtetjen e ju. E ke 100%. Qytetarët dhe biznesi do të jenë partnerë të pandashëm në punën e bashkisë, duke vendosur me ta prioritetet e çdo investimi apo politike vendore që do ndërmerret, premtoi kandidati i PD-s, Gjemal Bushati.